Pare se të filloj me videon, do juftoj e të abonoshit në kanalin ton, thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë një uftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Kjo grua angri një lukë mjaltë të esëll për një vit, i asë që i ndolli më vonë. Mjallë është një produkt shumë i shëndecëm që mund të konsumohet në mëngjesët tuaja. Ne ju këshilojmë të da konsumoni, sepse për vecë është shumë i shëndecëm, është edhe shumë i shishëm. Një lukë me mjaltë përmbanë vetëm 64 kalori. Nuk ka përmbajtë të kolesterolit, të ndyrës dhe të sodiumit. Në këtë video do ju të regojme të gjitha përfitimet që do të marë trupi i uaj në rase e konsumonia të gjdo di. A e ndihmo në paksimin e reakcioneve alergjike pasi ka përmbajtë të polenit. Lufton kundër anemis, që të sonë kolitjen prandaj preferuat në së shumëti të konsumohet gjatëstinve të ftohta gripit dhe ftohjes. Dihmon në mënyrë naturale të flini më mirë. Konsumi mjalti të rrit nivelin e serotoninës dhe insulinës, dërsa trupi sistematikisht i konvertonë me latoninë dhe kjo në edhe për një gjumë të regu. Konsiderohet si antibiotik natural më të shumë të të cilën dihmoj në gjithashtu kundrë problemeve bakteriale. Ka përmbajtet të madhe të antioksidantve dhe të kalciumit, prenda e ndihmo në përmjërsimin e memorjes. Stimulon apetitin gjithashtu lufton temperaturën, ndërsa konsiderohet si një shërues natural për lëkurën tuaj. Mjalti është një produkt shumë i shishëm që mund të konsumohet edhe në mëngjeset tuaja. Ne ju jo këshilohem të konsumoni sidomos në periullat më të vështira për ju. Jo. Përvecë është shumë i shishëm, a i është edhe shumë i shëndetëshëm da i dhe ekspertët këshilohin për dorimin e ti. Mjalti mund të jetë gjithashtu një përdorim ideal për përfitime mjaft të mëdha për trupin tuaj. Merrni pak mjalt dhe fërkoni atë në mes të gishtave tregues dhe gishtit të madh, derisa të shpërbëhet. Mjalti pastër është i mirë për lëkurën edhe nuk është ngjitës. Në Nëse ai që keni fërkuar ngjitet, ju do të thotë se nuk po përdorni mjalt të vërtet natyral. Por të gjithë dimë dobi të mjaltit, por pak e di në përfitimet e ti në qoftë se shkryet në uj dhe konsumohet. Mund të shtoni një lukë qaj i mjalt në një gotë me uj të ngrohtë në mëngjes të apini me stomaku në bosh. Uj me mjalt mund të ndihmoj të eliminoni kilogramet dhe tepërt. Shqeqeri që përmban mjalt ish me origin naturale dhe është një burimi shëndet që mi kalorive. Jo vetëm ka që përdo ju ndihmoj të mos i dorzojni të ndimeve kur bëhet fjala për pijet të tjera me shqeqerë. Pijet e gazuar dhe të tjera të mbla janë në plot me kalori boshe, duke eliminuar marje e tyre, eliminoni më shpejt dëpozita të yndyrës. Nuk të të ndodhë brenda natës, por është i mirë në plane a fatë gjata. Mjalti do ju ndihmojë për një tretje më të mirë. Një gotë me ujtë të vakët, kombinuar me një lukë qaj i mjalt të shkrirë në të gjdo mëngjes me stumakun bosh, ju ndihmon të regulloni edhe tretjen tuaj. Vetit antiseptike të mjalti ndihmojnë në lehtësimin e aciditetit në stomak, duke rritur prodhimin e mukusit të zorës. Pija është përgjejtë se edhe për hidratimin e zorës të trash, të gjithë të regulojnë të tretin dhe parandalojnë kap slëkun. Për mirëson imunitetin, mjalti është një agent natural fantastik që eliminon bakterjet, është të plot me enzima, vitamina dhe minerale që janë në vijën e partë të luftës kundër bakterjeve në me ujë e ngrohtë të vetit e lartë për mëndura për mirësojnë mëtej. Reduktonë allergji Duke përdurur mjallë të ju du të përshtat një trupin të uaj me të gjitha benefitet dhe shëndetit. Nga anë tjetër kjo ju ndihmon në ullja e ndishmërisë suaj ndaj allergjive mjedisore. Ujë në zekhtë nuk është një rëndësia vendimtare këtu, por është shumë një rëndësishëm për hidratim. Lehtësohën vimbje të fytit dhe të kohës u i mjallë të mund të ndihmoj në lehtësimin e dhimbjeve dhe atësarimeve të fytit, si dhe në reduktimin e kolitjes. është shumë i mjërë dhe efikas edhe kur përdoret në mënyrë të shëndechme. A i ka aftësi të pastroj fytyrën duaj. U shenë lëkurën duke u bërë me budë dhe më e mëndafsht. Kjo është një kozmetik i shkëllqyër kur bëhet fjala për shëndetin e saj, pasi mjallë tim ka benefitë mjaftë mëdhaja, që ofrojnë shëndetit tuaj të lëkurës shumë vlerat da edhe ekspertët këshilojnë në përdorimin e mjaltit edhe në estetik. Mjalti është një nga ushqimet më të shëndechme sepse përmban pëthuaj të gjithë përbërësit që i ndërton trupi e një rihë. Mjalti është një ushqyes lehtësisht i treqëm dhe rikëthem forcën në proceset të uaja psikike. Ndihmonë në shërimin më të shpejtë të plakve, të sëmundjeve, të zorës, të stomakut se dhe rjedhimisht ullë temperaturën e lartë të, të trupit. Përveç kësaj, mjalti mund të përdohur dhe si një agent pastrimi. Në mjekësim populore, mjalti është e ende bazë e trajtimeve naturale, por ka edhe shumë përfitime dhe tjera shëndecore për të cilat flitet rralë. A i lehtëson problemet e sinusit. Vetit antibakteriale dhe antiseptikje që janë naturalisht të pranishme të mjalti, pastrojnë infekcionet dhe, dhe reduktojnë inflamacionet e sinuseve. Mjalti gjithashtu që të son fytin, redukton kolitin dhe forcon sistemin imun. A i është një burim naturor i energjive. Sheqire natural dhe i papërpunuar që përmban mjalti shkon direkt në qërkullimin e gjaku dhe mund të siguroj një shpërthim më të shpejtët e energjive. Stërvitja juaj në palestrë do të përfitoj shumë nga kjo rritje e shpejtë e energjive, veçanërish nëse bëhen ushtrimet të gjatët të qëndru e shmërisë. Sa më herët tjetë mjalti aq më shumë antioksidant përmban, përbërës natural që ndihmoj në riparimin e qelizave të dëmtuara, që mund të lesin në rezikun e së mundjeve të zemrës dhe problemeve të tjera imunitare. Një doze mjaftueshme ditore është 2 dhejë në 3 lukë qaj e mjalt, nëse konsumoni fruta dhe perime të mjaftueshme. Gjumi juaj do tjetë më i thedhë me pranin e mjaltit në shëndetin tuaj. Nëse keni probleme me gjumin, një pije e ngrohtë me mjalt dhe qumësht është me njërshme për të shkuar për të fjetur orare të plotat të gjumit. Disa lukë qaj e mjalë në qumësht ose qaj me përmbajt e mjalë ti mund tjene një kohë e mirë për të rritur efikasitetin e gjumit tuaj. Mjalti në mënyrë tradicionale është përdorë për shëndet për shkak se përmban antioksidant antibakterial si ka efekte qetsuese antiflamatore për qështje të frimëmarjes. Qumështi nga ana tjetër tradicionalisht është vleshtuar për përmbajtjen e tij të vitaminave dhe në kombinim të të dyjave së bashku mund t'i ofrojnë në trupit shumë benefite. Mjalti me kanellë gjithashtu është një produkt më i mirë i kuzhinës i cili mund të jetë efikas kundër një sër problemesh imunitare. Mjalti është i fuqishëm kundër inflamacionit dhe alergjive. Mjalti është i pasur me antioksidan dhe vlerësohet si antibiotiku natural. A i përmjëson kujtesën që lizat e trurit mbron fytin dhe ndihmon në trajtimin e djegjeve dhe lëndimeve të lëkurës. kurës. Mjalti është aleati sistemi të imun dhe rrit nivelin e insulinës gjë që përshveton shlirimin e serotoninës. Kjo hormon kthehet në melatoninë e më pasë ndihmon në një gjumë më të qetë dhe të patrazuar. razuar. Kanela nga anatitër është një nga erëzat më mirë bërse për njeri unë. Ajo është të pasur me antioksidant që shmangë se mundi dhe pakson rezikun e problemeve të zemrës, tensionit të lartë të gjakut. Kanela ndihmon edhe ullje në niveleve të kolesterolit dhe të triglicerideve, lufton mykun, bakterje dhe shmangë infekcionet. Kombinimi kanelës me mjalt ofron përfitimet të mdhaja për organizmin. Të dyja përmirësojnë në tretjen, luftojnë në fryrje dhe stomakut, plogështin, dhimbje dhe kyqeve, rënjën e flokut, infekcionet e lëkurës, akne të ftorën dhe prishin e dhëmve. Mjalti me kanelë ndihmon ullje e kolesterolit, rënjën e peshë si dhe përmirëson shëndetin e zemrës. Qaj me mjalt dhe kanelë është mjafti mirë për shëndetin e përgjithshëm. Kanela me mjalt mund t'i kombinoni të dyja në formë të ndryshme dhe t'i konsumoni ata asa erë që dë keni nevojë. Në njëjë në të vogël përzjene një lukë qaj me kanel, një lukë gjedhe me mjalp, dhe nëse dëshironi shtoni një lukë gjedhe me vaj u ekstra të pastër. Këtë pastë mund të kombinoni me lëngjit të ndryshme të frutave dhe perimeve, dhe të përdoni për të luer bukën e të tjera, ose mund të konsumoni një lukë gjdo mëngjes dhe një nëmbrëmje për të rritur produktivitetin e shëndetit tuaj. Informacione në këtë video ka në përqëdhim të plotësojnë, të mos zvëndësojnë në këshilat nga mjeku juaj, ose ofru e si kujdesit të uaj shëndë corë, dhe nuk kam përqëdhim për të mbuluar të gjitha përdorimet të mundshme, masat para prake ndërve primet, ose efektet negative. Pas i da këtë video, dhe juftoj ati bënit like, dhe të shpërndani dhe të në profilin të uaj, në mënyrë që të informohen dhe miqte të, të, të.